Përshëndetje, klasa. Zoeja dhe dy robotët. Zoeja e adhuron robotin e saj fringo të ri, plot drita, bank unë. Është një model që i bën të gjitha gjërat. Me këtë robot nuk mërzitesh kurrë. Sot, Zoeja ka luajtur gjithë ditën me të. Kur shtrihet në krevat, para se të flejë, asaj shkon mendja te Glink Oja, roboti i saj i vjetër dhe gjithë ndryshk. Ajo as që e ka parë fare sot, as natën e mirë nuk i ka thënë. Ngrihet, hap dollapin e kërkon cep me cep, por Glink Oja nuk është as gjykund. Ajo shkon dhe zgjon robotin e ri. Çfarë mund të bëj për ty? E pyet a i për gjumësh. Dua të më ndihmosh të gjej robotin tim të vjetër, i thot Zoeja. Bank uja çuditet. Kë, atë rangallën e vjetër gjithë ndryshk? Po, më ndihmo të gjej. Kur hapën portën, ata pan në rrugë gjurmë ndryshku. Pas pak arritën në një lagje shumë të erët e të frikshme. Dhe vërtet, aty ata e gjetën robotin e vjetër. Oh, Glinko, çfarë bën ti këtu? E pyet i çuditur Zoeja. Ti nuk kishe më nevoj për mua, prandaj mendova të vi këtu. I thaj, shumë mirë ke bërë. Ky vend është shumë i mirë për moshën tënde. Por roboti i ri as që mbaroi dot fjalin, pasi fjalët i ngecën dhe filluan t'i pulsojnë të gjitha dritat. Bank us ju do qarku. Ky është problemi me robotet modern. Ata nuk e durojnë dot lagështirën. Zoeja kthehet nga Glink Oja dhe i përshpërit. Ndoshta ti mund të rregullosh? I lumtur që u ndije edhe një herë i dobishëm, Glink Oja bëri disa rregullime në aparatin elektronik të Bank Us. Ky i fundit lëviz njërin krah, pastaj tjetrin dhe thërret më në fund i shliruar. Faleminderit, Glink O, më shpëtove jetën, tonë se robot i vjetër je shumë i shkathët. Dhe të dy së bashku u kthyen në shtëpinë e Zoes, se atje ka vend të mjaftueshëm për robotin e ri dhe për robotin e vjetër.